Rritja e të infektuarve me COVID-19 dhe frika e përballjes me një val të katërt të pandemisë ka detyruar autoritetet në disa shtete të rikthejnë masat kufizuese. Belgjika së fundmi vendos që maskat të jenë të detyrueshme edhe në më shumë ambiente, duke u bërthyer qytetarëve të jenë të kujdesshëm. Pasaporta COVID do të nis pashtu të kërkohet edhe në më shumë evente. Mbajtja e maskës nuk është diçka e rehatshme, por është një mënyrë shumë efektive në parandalimin e transmetimit të virusit, u shpreh kryeministri De Croo. Shteti me 11 milion banor është ndër vendet që me ardhin e dimrit po përjeton një rritje të infektuarve. Bullgaria dhe Rumania janë të tjera shtete europiane të cilat po përballen me një situatë edhe më të vështirë, pasi kanë nivelet më të ulta të vaksinimit. Në vendet publike në Rumani maskat janë bërë sërish të detyrueshme. Në orën 22 rikthehet shtetërrethimi dhe përdorimi i pasaportave COVID kërkohet në më shumë ambiente. Spitalet në Rumani janë të mbingarkuara me të infektuar. Pak ditë më parë, Lituania, Slovenia po ashtu rikthyen disa nga masat kufizuese. Lituania deri në 15 nëntor do të jetë në shtetërrethim. Për shkak të situatës epidemiologjike, Italia pak ditë më parë rikthyeu disa kufizime për udhëtimet. Qytetarët nga Shqipëria mund të shkojnë në shtetin fshinj vetëm për arsye specifike.